mos kujdesin ndodhin këto aksidentet cilat po ndodhin. Më morë më aftur shkolla, si po e marrin provimin, këtu drejtë është më ndodhin më shumë të provimin, si po e marrin. Ka tendenca më rritë nëri viktima në trafik. Jo, shoferet kanë aftësi, po janë të pa kujdeshëm, për ndryshë aftësi t'i kanë gjitha ta cilë t'i kanë posedojnë, po patent shofer janë ta, po përshkak mos kujdesin ndodhin këto aksidentet cilat po ndodhin. Po, sigurisht që po se janë dantuar rrugë, gropa gjithkun kontributet gjithi paguin me rastin e regjistrimin, ndërsa rrugët janë katastrofë, si kur me konë para 20 vjetë. Për kujdes gjithmonë ka nevoj, edhe nëse së ndodhin aksidente, kujdes duhet me pas shoferët gjatë ngasjes automjeteve. A përgjësi po, po jo në najfar nivelli. Numri madhe i aksidenteve, natyrisht që ndodhë, shka dhe një pjesë e pa disciplinum të shoferëve, përse që duhet me mërë pak mosa ma ekstreme, policia dhe ma në fundë shqiptarë si di prekshin pole të një nalën dikura. Dhe të më morë ma ato shkolla, si pa e marrën pravimin, këtu drejtë do është më ndarë mësë shumë dhe të pravimin, si pa e marrën. Aty me një botë e thefës, se veç ka për levizi unë ndarikim pejës. Ka? Me gjëshef elementalitje si ujtë, që të lindoj me shoferat për parë, ati i kje policinë atjes. Po këto gjërë dhe ashtë më tash me autoshkolla, me shi me ranë një rrugë një kahore, shefti njeri në të ka bjen shi, tash u ka dy kahore. Sa njeri ndalet në lidhje për aty e ka prafingu, në shtetë e prafingu, ndalet, aj se ka problem 4 shenja, kjo ka lidhje se ti s'ki më nërë dhe shku pa të e bës. Ma ke e cënë kësë, s'ka kërku në gjenë? Jo heq, asë kohë s'ka sigurin në rrugë, s'ka kini shpeja se në rrugë. Së tregoj mjaftë u shumë për qëmi bo. Êshtë mendimi tyne që të duhet në vazit. Për te i norma, para disa ditë vendohet që të në semafora, dhe që ati ka për nevojme për pas aksident rënda. Ka, ka mos kujdes, duhet të mështu pak edhe dënimet. Kam fillu mu ashtë përsu, po se vetëm dënimet e meritushme e bindin në u rahatu për. Mirë, nuk është komedi sa tragjike situata, po mund më kërë ma mirë. Sepse ka tendenca më rritë nëri viktima në trafik. Si do të zgjidhet, shala zgjidhet për të mirën e që edhe në semafora, këse në kalimet kamësore po të shkelin. Si e i kujdes, shumë. Nështë aso është edhe kujdesi i kamësore sa duhet. Ja, sekundë ka në ullëbim. Nesë. Jam pak në dyshim ta.